Gafa e bora Zemanit kur përmend Beatrix në program po bëhet virale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Një pjesë nga puntave e dishme u bë virale në rrjetet sociale. Bora teksa po prezantonte pjesën tjetër të takimit mes Rushes dhe Kristos bëri një gafë. Duke dashur të theksojmë emrin e Kristos, ajo tha 3, ndërkohë që ndjekësit menduan se i përket Trixës. Kemi ende për të parë nga takimi i Rushes dhe 3 Kristos, ka thënë Bora Zemani, dhe të gjithë mendojnë se ajo ende e ka. Mendjen tek Beatrix Ramosaj dhe Donald Veshaj.